tjerë që udhëheqin dy parti. Njëri është Aliu, tjetri është Menduhi. Në këtë fushatë ato nxorën në sipërfaqe një të vërtetë të madhe, sepse punët e këqija, punët e pista, të zeza, në dam të shqiptarëve i kanë bërë gjithmonë bashkë. Ato nxorën në sipërfaqe sepse janë të njëjtit. Njëri vrapon ditën mbas Sasho Mijallkovit, tjetri e lut natën dhe ditën shefin e atij Nikolla Gruevskit. Gjithmonë kemi qenë në kartën e unitetit, bashkimit, po bashkim me vepra, jo me gënjeshtra, jo me pallavra, jo me rrena, dhe kurrë nuk kemi gjetë përkrahje nga dy konkurrentët tonë. Ali Ahmeti sot s'ka të drejtë të thotë se ai mbron interesin e shqiptarëve. Ai kur ka interes lidhet me dreqin e zi, me maqedon, me maxhup, me kriminel, me cilindo, vetëm që të merr kolltuk dhe që të merr pushtet. Ai tjetri është edhe ma i zi.